nuk asë unë, asë ju dhe asë kushtë do tjetër, nuk ka të drejtë të vazhdojtë diskriminimi. Tani, a i a dikush bota kështë ndërtuar, dikush ka të ardhra më shumë, dikush ka më pak, është problemi i organe lisë batuse, nëse i ka kryen një tim pasuror tjetër tjetëri tjetër dhe e ka lën atë pasuri, e ka dënuar po pasurin e ka lën, dhe të do të apërdorish do kush për të jetuar mirë në burg në kudo që është. Kështë që unë nuk kam asë një dyshim. Problemi që ndronë këtu që edhe në, në, në amnistin që këta po bëjnë tani ministri, për sëri po bëjnë një diskriminim ndaj të dënuarve. Pse? Ne kemi 6.000 të dënuar ku të para burgosrit numri ka kaluar të burgosrit, që në kupton. A i shumë vepra penale, që thot qa janë krimi organizuar e këto, nuk do përfitojnë, nuk them që do të dalin a burgu, do të dalin, absolutisht jo. Nëse do bësh një amnistit, ti s'ke asin lojtë të drejtë e të diskriminosh një uh, grup të saktuar dhe një tjetër ta ti japësh një vlerësim ndryshe. O bëj një amnisti gjithë përfshirëse dhe ai që ka është dënuar 15 letë të përfitojë dha një vit apo dy vite burg dhe nuk ka asnjë se çfar çfarë do ndryshoj nëse një i dënuar bën 12 apo bën 13 vite burg. Prandaj them që dhe shteti i vet në vetvete është diskriminues ndaj i kategorive. Duke qenë diskriminues, krijon edhe në burgje një far iritimi, një far paknajsie, një far urrejtje, një far revolte, dhe këto kush përthejnë? Shpërthejnë të shteti, shpërthejnë të ka i uh, polici burgut aty, shpërthejnë të shtetet e tjera e tjera. Shtu që këta po bëjnë këta amnistin, vetëm për dal 500 persona. Disa e 500 persona? As, në dhe 6.000 sa i bje, sa përqind i bje? Më pak se e, 10%. Persim. E kumëto që a nivele shkemi, kështu që shteti vetë kryon këto lojt diskriminimesh dhe unë nuk jam fare që ku shko në Burg, ka marrë dhe dënimi që të filojmë, ne të janë ata të burgosë. Unë jam avokat në bërën e shdo ku që është në Burg, shdo ku që është dënuar, shdo ku që është i pa dënuar se ka të drejt e ti të e papajsis të dhe, njështë dhe njështë. Sa, sa të marrë form të prerë, po